shoqëria jon ende po orvatet ta formuloj, si më thon, nocionin e ta kuptoj nocionin e sistemit të vlerave. E ndoshta edhe ta ndërtoj këtë sistem në kuptimin e Mirfeld të tij. Leximi, aktivitetet e tjera që ndërlidhen me ngritjen dhe emancipimin e shoqërisë janë disa prej problemeve që do të provojmë të shtrojmë e të shqyrtojmë kuptimin qoftë edhe filozofik me të e sotëm. Uh, kam gëllatësin që ta kemë në studio zotin Nuhi Sadiku, nga organizatër e qeveritare Admover. Uh, zotin Sadiku mirë se e dhe në kuadrë. A, për shëndetje, Marë, për nëndire A munda me fillemisht të hapim biseden rrëth organizatës në fjallë me ndoshta për opinion nuk është mjaft e njuhën me qka merët, me qfar aktivitetesh, të fusha për vënd t'imbulloj e kështu mëra. Po, organizatë Admovere, është themelun vitin 2017, ta është të pohim në vitin e gjasht prej kur na dhe projmë, kërësisht merët me tri fusha themelore, me arsimin e nalt, me drejcin transicional dhe me pasën dërtimin. Projektet e arsimit nalt kërësisht kanë qenë në, në kodrë të, kualite, të koalicionit për integritet dhe Transparencë në universitet, që është një koalicioni një grumbë dhe të organizatave të shëshin civile, të cilat kanë qenë të fokusume në arsimin e nalt, kurse projektet e drejcis transicionale janë kryesisht të bazuar në punën e hulumtuesve të organizatës, mirë po kemi edhe bashkëpunime me organizata të tjera. A pajtohesh me konstatimin kushtimisht që ë tranzicionin, fazën e tranzicionit, të paktën në rrofshin kulturor, nuk e kemi përfunduar. Është vërtet, ë tranzicioni në shoqëri të dalë pas lufte, zakonisht po zgjat më shumë, mirë po unë kam përshtypjen se shoqënia jon për një sër faktorësh, e ka të pru me këtë procesin e transicionit, sepse e thatë jo shumë mirë në hyrje të emisionit, nuk e me arritë me ndërtu sistemi vleror. Ne nuk mund të kalojmë uh, uh, procesin e transicionit, pa i ofru shoshnis uh, dalimin themeltar mes vlerës edhe antivlerës. Kjo vlim për të gjitha fushat e shoshnis, mirë po unë besoj që kryesë se shtë fokusi i shoshnis dhe i institucionëve relevante do të me qenë të arsime dhe të kultura, sepse mënyra më mirë për me kalu transicionin në gjykimin të emë është në përmjet arsimit, po fatkesisht në jemi e në të larkë. Uh, Atë më vërë kanë zirë raporte të fushës uh, së arsimit në një mënyre, edhe ka dekt, detektu ndoshta për herë të parë probleme cilat nuk janë shtru kur për diskutim. Uh, si fjalla vjen, për shambull, ratë plagiaturave, fenomenit që është mjafti për hapën, besoj, edhe në sistemin e, e lartë të arsimit a me ndonë që nuk e kemi përfundu madje as këtë fazën e observimit në kuptimin për ti detektu problemet me cilat balafaqua mi sot? Uh, nuk e di, ndoshtë të tarës të fund me kemi fillu me detektu problemet, mirë për po nuk ka vullnet të gjithë shumë shosni për me për mu marrë me ato probleme dhe me zidë problemet, procesi ju e përmendës plazgjaturat, uh, uh, fenomeni plazgjaturës në Kosovë nuk është i viteve të fundit, fenomeni plazgjaturës datan, datan qysh prej viteve të para luftës, ndoshta prej viteve të dhjetëta, kur edhe në përmediat, në përgazetat lokale të atë hershme ka pas denoncime të plagjaturës, mirëpo as as atëherë e as tashte institucionet uh, kompetente nuk nuk uh, e trajtojnë seriozisht këtë fenomen. Uh, ju e përmend dot raportin e Atmoverës për plagjaturat. Ky raport është publikuar vit në dhjetor të vitit 2018 ku atmosfera uh, i, i me një farë i identifikon nëse nuk gaboj tash 14 raste të plagjaturave prej viteve të dhjetë deri në vitet e fundme uh, që kanë qenë të le të themi ashtu të publikuara nëpër media të ndryshme. Mirë po, me sa un kam informacion, për asnjë prej rasteve nuk është marrë uh, nuk është marr ndonjë dënem meritor apo në një vendim meritor, për kundra ze, nëse nuk gaboj vitin e kalum, apo para dy viteve, që të mësë jam tërstisht gabim, për dy prej tyne, ka pas edhe mirë njohje, sëpse kanë qenë, kanë dalë në penzion, si profesor meritor, ka pas mirë nga Universiteti Prishtinës. Plot prej tyre, ma kanë marrë pozicione më të mira, pas janë publikua raportet, denoncimet, kur është shkruajtur në përmedja, kur është denoncuar në do rast, Uh, një histori, du të them, që ndërlidhen me këtë fenomen. Po, uh, besan që përveç plagiaturës, uh, sistemi ju në i arsimit të dhe mësë edhe për, uh, për shka që tjera, për shumë kemi nevoj për ta përqëndruar vëmendin edhe të literatura. Po, po, natyresht, plagiatura është vetëm njerë ndër problemet e sistemi tonë të, të arsimit. Po, flasë vetëm për arsimin e lartë, sepse sistemi arsimit është zingjëror, arsimi i lartë është njëra randërhal, ka e, e komplet sistemi të edukimit dhe të arsimit, le të themi. Plasjatura është vetëm njëri ndër problemet, mirë po, unë mendoj që ne problemin më universitetin e kemi uh, në atë konceptin tonë mbi universitetin. Universitetit Prishtinës që në themelimet e veta nuk është ndërtu, Mu më, më vjen kështë të thëmë, por nuk është ndërtu me qëllimin primar për edukimin dhe për arsimin cilësorët. është ndërtu si një loj për ndaj uh, ndaj rrethanave historike të atëhershme të cilat kemi qenë, si një lloj kundërpërgjigje ndaj okupimit dhe mirë ka bë, mirë që është ndërtu. Asesoj, mirë, po tashti ne nuk mund të qëndrojmë gjithmonë në stadin e njëjtë. Sot nuk është akt patriotik nëse ti je mësimdhënës në Universitetin e Prishtinës, sot ti duhet të me meritosh pozicionin tënd të pse je atë dhe si bot me, ajo merita, letë themi, apo vërtetimi se ti e meritor për të qenë mësimdhanës në Universitetin e Prishtinës, për mes mësimdhanjës kualitative, për mes literaturës silësore, për mes projekteve dhe hulumtimeve shkëndësore që botohen e revistat të indeksume në dërkomtaresht. Universitetin e Prishtinës me vitet e pas luftës, ka, ka një ngritje sa do të letë, qoft edhe administrative, lëtë themi, duke i përmbush kështu kriterit administrative, mirë po në mendoj që gjendja për, për brenda e, akoma është shumë rand, e randë, literatura të ju e përmendët, pas ta janë bibliotekat, e, brenda njësive akademike, brenda fakulteteve të universitetet të Prishtinës, të cilat janë në gjendje të mjerushme. Admovere gjithashtu në vitin e 2018 e ka ba një, prej, një raport lidhër me gjendje në bibliotekat të Universitetet të Prishtinës, edhe uh, gjetje tona të atëhershme kanë qenë jashtë zakonisht qëtësuse. Mirë po për me po se a kanë dryshu diçka në lidhje me, me gjendje në bibliotekave brenda një stive akademike, ne jemi marrë me atë qështë edhe në vitë në në pjesën e partë të vitë në 2012, mirë po për kundë ne kemi vrejt vetëm uh, për këtsim të gjendjes, apo në rastin më të mirë, letë themi, uh, stagnem në gjendje në vitë 2018. Pra, në Universitetin e Prishtinës, shumica absolute e njësive akademike janë me literaturë të pa me biblioteka që nuk kanë literaturë të përdicume, në pra të biblioteka s'ka internet, s'ka kompjuter, s'ka printer, s'ka... As literaturë një shumë. Po, madje ka, ka njësive akademike që nuk kanë fare bibliotekë. Uh, le të dalim kushtimisht e një dimenzion pak më filozofik i diskutimit. Si është mundur që, ose ndoshta ne i kuptojmë pe i këti prizmi, po me shtilu fjesht me fjallë, si është mundur kësë sistem, duke në nënkuptu këtu edhe në Universitetin e Prishtinës, po edhe Universitetet e tjera e, në vend private e shtetërore, që nuk kanë mbrit pakten me prodhu një student, kushtimisht model, që ajtë jetë i mishruar me e, edukaten e ledzimit. Pse ledzojmë pak, shkurt edhe shqip, pse kemi breza që ledzojmë pak, ledzojmë pak, ndoshta kjo ka të bëjmë me kulturën tonë të përgjithshme të ledzimit si shosni, sepse asë njëherë nuk e kemi po si vlerë ledzimin. Dhe vazhdo me shosnia jonë ka qene preokupume me, me disa të qështje letë themi të mbjetesës, uh, dhe ledzimi ka qenë gjithmonë si uh, ilan në bazdore, mirë po tash po flasë edhe për vitet e pas luftës, uh, asë njëherë në nuk e kemi pa po një model, role model, që të quatë uh, ndoshta në anglesht, i cili i ka sukseset e veta në sajë të lezimit. Ne uh, sot, për shambull, në Universitetin e Prishtinës, uh, për me diplomu nuk është uh, obligative me lezu. Mun vjen kesh, mirë po, ndoshtë ta një numër shumë i madhi studentve të Universitetit të Prishtinës, tri vitet të studimeve themelore të tyre bachelor, i kryin vetëm në bas të skriptove që i gjenë në për në për skriptora, apo si që këto, shtypshkronja ilegale që janë. Uh, kjo është ësht shumë e keqe. Mirë po, të ledzimi, ka të bëjë nështë ta qka për po jofrojmë ne e sot një triju. Një, një triju, një iri ri sot, është i bombardum me me disa gjërat të tjera, me mediat të tjera, me zhvillimin e hapshëm të teknologjisë dhe universiteti vazhdimisht është ai universiteti klasik i cili nuk nuk ja ofron triut, nuk është sot atraktive për një tri me studium në një universitet i cili e, e, ja kërkon leximin si një lloj të përgatitjeve të tij për me kaluani provën apo për me shumë pjesë në një ligjëratë cilësore. Pra ndaj me ndaj që Universiteti Prishtinës do të me lëviz me hapa sa më të shpet, në mënyrë që studentët me imi shru me lezimin, në të kondër të në gjendja nuk pres që të përmisohet. Ndështa, nga studenti, kushtimisht ishtë dasht të prëdhohet një loj qytetari model, po e po, vjedhim terminologi ndështa që është imponu pak edhe prej politikës, po pse jo edhe prej filozofisë politike. A ka është imponu, si me thënë, këllojnë standardi edhe prej modeleve që shësëria jo ka ofru studentit ose nëzonsit, kanë diku edhe politikani, kushtimisht ignorant, eh, gazetari ignorant, ai që ka kontaminu kushtimisht eh, opinionin publik. Po, definitivisht, është, nësë sot jetojnë brenda një harpsi publike shumë të kontaminume, Uh, kjo mi afton uh, me u bindë në këtë që për e them, vetëm nëse shikon televizion qdo mbramje, dhe shre që se qëfar që modele ne i ofrojmë në studenti. Uh, është për fatkeci, si, sepse ne kemi studentë të mirë, kemi madja dhe mësimdhënës të mirë, që janë pjesë universitetit të Prishtinës, mirë po këta të fundit, qovë studentët, qovë mëse janë në një farforme të detyruar që me ndjek modelet që nuk përfasojnë asë një vlerë. Qovë shënë ata të personave me fushi mediatike apo me prezencë mediatike, të cilët e imponojnë prezencën e ty në gjithë natë, qovë shënë ata politikanë. Universiteti Prishtinës është pa po, gjithmonë si një vater e rehabilitimit të militantëve politik. Prej pas luftës, pakun. Prej pas luftës, po. Një vazhdimisht skandalet në Universitetin e Prishtinës në lidhje me militantizmin politik as njëherë s'kan mbaruar. Do gjendja un po besoj që vazhdon të jetë njëjtë, vetëm me një përmbysem ashtu le të themi sipërfaqësor. A kemi krizë edhe të autoritetit morale, intelektual në këtë shoqëri, sipas këndvështrimit tënd? Ë uh, po, mendoj që po, sepse ë uh, ta marrim çështjen, ta shtrojmë çështjen duke duke i prek të gjitha le të themi në mënyrë hierarkike. Kush do duhet të ishte autoriteti moral në një shoqëni demokratike si kjo e Jonja, do duhet të ishte Akademia e Shkencave. Atëherë un po i sfidoj çoft juve në mënyrë retorike, po çoft të shikuesit që na shohin kur e mbajnë mend ata një reagim të Akademisë së Shkencave për një çështje që e shqetëson shoqërinë. Asnjëherë, faktin unë nuk e mbaj mend edhe pa modesti, po jam kozaj me kujtesën. ë uh, pas taj dalim të universiteti, universiteti Prishtinës dhe stafi akademik i angazhuar atë, nuk, nuk është qëllimi në këndvështrimin tem, nuk është qëllimi vetëm që të shkojnë të imbaj një zëratat, apo vetëm që të, të publikojnë të një liber. Qëllimi të në është që të përfatsojnë autoritetin moral edhe autoritetin me integritet moral dhe me integritet akademik të një intelektualis si që të kanë. Fatke të në shëshnin tonë, unë nuk sha një autoritet të tilë, gjithashtu nuk sha edhe një ga dishmëri të shëshnis për me pranu një autoritet të tilë. Gjendja është shumë e shturën, lidhën me këto, me, me, me modelin e intelektualit dhe me, me, me institucionin e intelektualit, lëtë themi. A kemi intelektual, apo s'kemi? Mendoj që kemi, mirë po janë të marginalizum. Uh, shumica për e ty në sëtë, ndoshta intelektualet e vërtet që i kemi, shumica për i tyne vujnë për hapsirën publike, edhe zonit i tyne nuk dhe gjohet shumë. Po në mendoj që kemi intelektual, uh, kemi njerës të cilët janë të mirë në fushat e tyne, kanë përgaditje, kanë integritet moral, uh, e kundërshtojnë të keqen me atë sa dine, me atë sa munden, kemi naturisht. Uh, kemi edhe branda Universitetet të Prishtinës, edhe branda medjave të cilat në, thamë se po ofrojnë modele të kësia, edhe branda tyne kemi model të intelektualit dhe model të personave me integritet moral. Uh... A e kuptojmë rolin e intelektualit në fund të fundit? Konsideroj që jo, sepse këndëvështrimi jon për intelektualin, apo ajo pikpamja jon për intelektualin, ka qenë gjithmonë një personi cili i ka disa arritje akademike, për cilat nuk jemi interesu se se i ka mbri ato arritja akademike, dhe i cili e ka një pozit kryesisht në mësimdhanje. Uh, mirë po unë mendoj që intelektualet në i gjejmë edhe brenda shëqnis, nuk mi afton të që tjesh i kysën në instituciones akademike për me qenë intelektual. Uh, për me qenë intelektual, uh, uh, besoj që mi afton përgaditja jote dhe guzime jote për me kundështu të keqën. Unë një një edhe si person që ledzoni, të pak të në këtë përshtypje, ma keni kryuar prej që e, njëhemi. E, edhe në rafshin e kulturës rrafshin e asaj që i ofron sot ë shtëpit botuese, institucione relevante, bibliotekat të eksistojnë. ë njerëzit që shkruajnë, a kemi ë kusht, kushtimisht literaturë të vlefshme për të shfletuar prej... për i ledzuzve, për i... Konsideroj që kemi, mirë po, nështë ajo në masën që nevojitës për me pasë, sëpse ne jemi një shështë një që shumitësën dërmusët e populatës e kemi të, të rejë në moshë, edhe nevoja aty në për literaturë të dojë të ishte ma madhe, dhe fatke të nuk jo afrojnë. Mirë po, kur themi literaturë, ne do të me specifiku që po flasën gjithmonë për literaturë cilësore, sëpse i përket literaturës dhe botimit të librave, unë mendoj që uh, jemi të nbi prodhumë dhe jemi të bombardume me tituj të i ri rije me libra të rije. Të reja, mirë po, këto në gjukimin tem nuk janë shumë cilësore gjithmonë. Uh, Sidomas, aty ku vujmë ne, po flasë për uh, shtëpit botu kosovare, është për botimin për sjedhjen e literaturës të hujnë në gjuhën Shqipe. Të staj përket pjesës së, së përkëthimit, po të mështishe në disa prej shpive botuse nga Shqipëria, atë her ledzuës të Kosovar kishme pas shumë të vështirë me, me, me pas kontakt me literaturën qoftë që është botu me herët, mi po të qoftë që botu atë aktualisht në përvendat më zhvillume e, e, e Europjane. Nuk e di nëse ke pas rastin të kushtimisht t'i njash e ti në për grupe virtuale të ledzuësve, më shumë promovohen ä, libra të huaj të të shkruar në gjuhë të huaja, literaturë të huaja, se sa vendore. Uh, në do njënë kriot për shtypja që kemi një shtres të ledzuzve të kriuar pas luft të kuptohet, që janë të shkputur edhe prej realitetit edhe më shumë konsumojnë a literaturë të huaja, se sa. Po, sepse në gjukimin tem, literatura huaj më shumë i prejkë nevojat e ledzuzve, uh, sidomos ledzuzve të rinë në mosh. Uh, Leta marim e shambol dhe uh, Uh, letërsia Shqipe, unë mendoj që akoma nuk a rritë me dal prej asaj vorbulës që ka pas uh, që prej viteve të letësimit të, të, letësimi të parë të egzistimit të saj. Vajzdimisht jemi në të njëtë në rrimë të letërsis Shqipe, mendoj ndoj një përjaçtim të aty këto shum. kurse literatura huj, letërsia, sidomos letërsia që botohet në Evropë, po ashtu edhe letërsia e, realiz, e realizmit ma gjek në Amerikën Latine, ajo i prejkë nevojat uh, letësimi të letësimi uh, egzistencialet të letëzusit Uh, edhe lezusit qiptar, po edhe të lezusit të, të gjdo konë shumë në botë, pra ndaj është uh, nive, uh, po më nëjë, përqindja lezimet të literaturës së huaj është më e madhe. Uh, Le ta marim një shambull shumë të thjeshtë, uh, një autor francez, Michel Holoubek, uh, shkru në romanet që kanë të bëjmë me teknologjin, me klonimin, me me temat të cilat në, literas, në literasin Shqipe akoma janë veç i imaginat, ne akoma nuk e kemi pa ato tema cilat prejken këto. Uh, Va, ta është një letëzime, një letëzus 20 vjeqar, që vazhdimisht është në hapje të botës, në, në hapje ndaj botës në përmjet teknologjisë, a i hastë për temat të klonimit, për temat të programimit kompjotereke, për temat të tila, sëpse i shenë në teknologji, dhe a i vazhdimisht, a i nuk, nuk e pranë një shkëputje, kështu me thikë prej atyre temave, me dalë me letëzudisht ka tjetër konsideroj që letërsia shqipe, autor që shkruajnë gjuhën shqipe, do të më pas një ndërlidhje me zhvillimet aktuale botërore. Ëm po edhe për uh, si më thon, edhe ato peripecit në për të cilat ka kaluar shoqëria, edhe për ato nuk është që kemi shkruar mjaftueshëm. Për shembull, mbajmë mend pak tituj të veprave të autorëve vendor që kanë shkruar për e, temat e luftës. Ëm e, e vërtetë pajtohem, ose edhe kur kemi shkruajtur, nuk kemi shkruajtur në mënyrë cilësore, mirë po, po dhe këto është paradoksi, sepse tema e luftës në bazë të hulumtimeve dhe lezimeve të mija të letërësit Shqipe, është një ndër temave mësë shumë të që është prejkë nga autorët vendarë. Mirë po, imaginat është që kjo temë nuk është embullume në mënyrë shumë cilësore. Unë tashë së fund me kam lezu një roman në është atë që Uh, po flasim gjithmonë për letërsinë letëme artistike, po edhe për letërsinë dokumentare. Në tash të fundit më kam lexuar një roman që ndoshta uh, i ka përmbush ato pritjet e mia për uh, për uh, le të themi për ngjarjet që kanë ndodhur në luftën e fundit të Kosovës gjatë vitit 98-99. Mirë, por më herët unë nuk kam pas shumë rast që të kem dorë libra cilësore për uh, për ato ngjarje. Ndoshta nuk e di, ndoshta nuk kemi shumë taft për me kriju letërsi. Unë mendoj që letërsia nuk uh, letërsia është një një lloj arti kështu kulminant i cili e vyn një një parapërgatitje, kërkon parapërgatitje uh, kulturore, le të themi. Shosnia jon, autor ton, letërsia që prodhohet në Kosovë, dyshoj që i kam ato dilemat e mia që çalan nëpërmjet këtij rrugtimi që përmenda. Po tum, si për në çdo fushë tjetër që kemi raste përjashtuese, edhe letërsia është asisoj. ëm um, po M më më fletë si fenomen më shumë për diçka tjetër. Uh, ose është qështja që si shëqëri endë nuk e kemi kalu të rënditjen uh, që kemi pësu të manë përshka këtë luftës, jemi ndoshta shëqëri në psikoz, përshka mund temat e luftës nuk janë shkru fillëmisht ose vepra që ja vlen të i ledzosh, nuk, nuk janë shkru më njëherë mas lufte, ka ndodhë një farë periudhe, një farë heshtje, një farë derivone, mande kur i shkru, nuk e kanë arritë stadin e knatë shumë. E kështu me radhë. Edhe film, ma mande kemi prodhu pak, edhe prej atyre që kemi prodhu, janë po ashtu pak ata që janë vlerësu edhe edhe prej shikuzve tjashtu, më dhe të jashtëm edhe të branshëm. Po, kjo që po thoni jo të qëndranë, mirë po ndështë ta do të me bo një krasem, le të marim bos si shambullë. Uh, shkrimtarët bosnia kanë prodhu letërsi të jashtëzakonshme për luftën e tyre. Uh, Fatkeqësisht uh, në Kosovë shkrimtarët që kanë prodhu letërsi të mirë për luftën e fundit në Kosovë i numëron në gishtat e njerëz dorë. Uh, e kemi le të themi poetin në gjykimin tim poetin e jashtëzakonshëm Xhevdet Bajraj, i cili brenda poezisë së tij ka arritur për me me shkri temën e luftës brenda artit. Përkundrazi ne kemi pas raste të, të, të tjera të poetëve të shkrimtarëve të tjerë që nuk kanë arrit me kaluat stadin e patetizmit kër flasin për luptën. Ajo nuk pritet prej një shkrimtari. Një shkrimtari i takon, ju e një më mirë se anë, i takon kanë që me marrë një temë të ndishme dhe me këthi brenda artit, e jo me vazhdu me patetizmin e njejt, se që do të veprante të ndashta një lëzusit jeshtë dykund. Po, dhe bajren që e përmende, a është imponu uh, brenda uh, shoqëris, ose brenda uh, komunitetit lexuesve, nëse mund ta quaj kësaj, sepse besoj që jemi komunitet e jo bashkësi, ë nga jashtë, edhe nuk është vlerësuar sa duhet edhe si duhet. Po, kjo kjo çndron shumë. Ndoshta sukseset madje të ti në bot, ë kanë qenë arsyeja kryesore pse ai është pranuar më vonë prej nëse mund t'i quaj institucionet tona. E vërtet, relevant. sepse uh, këto jeta letrare, le të themi, jeta kulturore në Kosovë, fatkeqësisht akoma nuk ka arritur me me kalu prej stadit të shokëve. Jeta letrare në Kosovë organizohet në bazë të grupeve shoqërore, njëri grup i ka disa aktivitete, grupi tjetër disa aktivitete tjera dhe për shembull Xhevdet Bajraj gjatkohës së ka jetuar në Kosovë nuk e ka pas vendin meritor që i ka taku edhe atëherë, vendin meritor, aje ka fitu dhe vëmendin e ledhuset e ka fitu në vitet e vona, o konsideroj që prej vitit 2013 ose 2014, ledhuset ka rikëthy vëmendin ka poezia gjevdet barajt, kur aje boton në përmbledhjen copa i me qëllit, prej në dy gjunë, në gjunë gju spanisht dhe në gjunë në, në gjunë shqipe. Këtu ndika në roli ti jashtë, po më nëj... Statusi ti... Statusi ti, si legjëruës të poezis në, në Mexico City, gjithashtu edhe prani ati të lezuës i huj, pas taj i Kosovar e ka, e ka pas me një farë formë të domozdoshme të rikësej vëmenin kaj. Gjithashtu këtë ndikojnë edhe nivelli poezisë të ti. Poezia që vëzët barë është e thjeshtë, mirë po në mendojtë që ka vlerat të jërë zakon të. Uh, Vecë bajrajt, këtë do ta kishe vequar unë ju njohën dhe si ledzu si reshpjes? Po, po mendoj, uh, në kuptimin e autoriteteve kushtimisht letrare këtu, jo vetëm brenda kufinit Kosovës, po, po uh, arealeve shqiptare ku do që veprujnë. E përmenda Bajrajnë për arsyës të ndërlidhjes së temës e luftës në Kosovë, po, po jo keni drejtë kërë të thoni për reshpjen, unë me poezinë e reshpës kam branë kontakt në shta para 6-7 viteve, kontakti ka qeni rastësishëm se Unë e kam lexuar një poezi të rresh për Zaskos kur kam qenë në Zanc, poezi për nanën e cila asa nuk më ka pëlqyer hiç, edhe tek më von rresh për ka kaluar harresën tam edhe tek më von unë kam rikthy poezisë të tij edhe aty çka kam gjetur në të poezia rreshpes nuk e gjen te asnjë poet tjetër në letërsinë shqipe. Rreshpi është poeti i parë i cili fut në ngjyra të letërsinë shqipe, është poeti majest te poezia e tij ti gjen imazhe, Uh, nuk e gjenë atë klimën e fta, po e gjenë i klimë të ngratë, sa të që figurat që a i përdori shumë të thjeshta, edhe po e zdi ati të ashtë është e thjesht për nga forma, mirë po për nga përmbajtja, edhe për nga stili, edhe për nga ajo që e thot, uh, me ndoj që poezia reshpes nëse botohet, nëse përkthejet në gjutë e huja, është poezi sila i konkuran, poezi së vërëpjane. Këto e themë, kështo jabë vetës të drejt, ta, ta jabë këtë gjukem, kështo letemi përfundimtarë. Dhe pa, jam shumë i bindë, është po rrejsh është po atë e si cili konkuron me po atë Europian. Po e tonë, uh, edhe si ledhuzë vendore kemi kriju kontaktin vonë me veprat e ti, edhe besoj që nuk është prezentuar në mënyrën e duhu ndoshta në uh, për ledhuzësit e huaj, nuk është përkëthyër, nuk është bërë përkëthim serios i veprës e ti. Jo, uh, me... Vec poet atë imajist besoj që është një farë loj sinonimi me metaforën e krijon me as lehtësi këtë figurë që ndryshe të cilësuar si mbretresh të poezis, Saqë so thuhet që nuk ka shembull tjetër të paktën në letërsinë shqipe. Po, po, keni drejt. Sa i përket përkthimit, me sa e di unë, nëse nuk jam gabem, poezia rresh pas për është përkthyer vetëm në gjuhën spanjishte edhe disa poezi të tij nga poeti Xhevdet Bajraj, Uh, dhe e di uh, që uh, lezu Meksikan edhe lezu që lezën në gjuën spanjishte, i ka pranu ato në mesin e diso patëve të tjerë që janë për këtë në një antologji, uh, poezia rejsh ka qenë uh, më vlirsuara. e vlerësuara, më e vlerësuara dhe e diferencush me prej të tjerëve. Uh, sa i përket se rejsh për e që uh, mos njohja e ledzusit për rejshme dhe për poezin e ti, ka të bëja edhe me jetën e ti, pas me zhvillimet politike në Shqipëri, uh, del jashtë domenit të letërsisë, sepse rreshtja ne e dimë se vitet e fundit e jetës së tij ka kaluar në në kështu në varfëni të skajshme dhe nuk ka pas le të themi në far për kujdesje shtetërore ndaj poezisë së tij edhe ndaj uh, ti si autoritet, si shkrimtar i vlerësushëm. Uh, në Kosovë, poezia rejshpes është njoftë, uh, që ditë rejshë ta më herës e sa në Shqipni, sepse është për këthy, nëse nuk a bëjë në vitet e 7-10-a, në dështë uh, libri i, ti, i pare, uh, i parë jo, mirë po një liber e një se e një është për këtë të rilindja, rejshpja ka pasë dhe intervista një apo dy për Kosovën, mirë po rejshpja e viziton Kosovën të kë në vitin e fundit e jetës e ti. Dukët ajo shpreja, ajo silogizmi që profetët kur nuk pranohën mirë në vendet e tyre, fillëmisht, që ndërënë shumë i shkom për shtate i shoqëris tonë, sepse veç rejshpjes, bajrës, kemi plot rastet e tjera, kur nuk janë mirë pritur e mandje e, për periudat saktuar, a kanë shkëputur lidhjen me shëqrinë, edhe pse kanë kontribuar shumë në kuptimin kulturur. Po, sepse ka, ka të, të bëjmë e vediën tonë kulturore, ne akoma nuk, nuk kulturën e shojmë se diska si një loj prestigje për shëqninë, edhe tash imagjino nëse ti kërkon prestigj nëpërmjet letërsisë, nëpërmjet kulturës, në një shoshni të vogël e jona, atëherë domosdoshmërisht ka më pas këto çarje kulturore, këto çarje të shoshnisë dhe prandaj besoj se ka edhe përjashtime të individëve, të cilat nuk na bëjnë ndër si shoshni mirë, po konsideroj që shoshnitë e vogla identifikohen edhe prokopohen me probleme të tilla. ë uh, e përmendun ë uh, çoftë tortorazi çështjen uh, temën e luftës duket që nuk kemi bër mjaftueshëm as në evidentimin, dokumentimin edhe publikimin e krimeve dhe gjenocidit që ka ndodhur këtu. Tash Admover ka një projekt e sipër i cili është duke u realizuar në lidhje me masakrat në Kosovë. Çka mund të flisni rreth këtij projekti? Po Admover tash ka vite që është duke u marrë me hulumtimin e masakrave në Kosovë edhe konsideroj besoj se deri në fund të këtij viti do të botoj librin e autorit Shkëlzan Gashi për masakrat në Kosovë gjatë vitit në, gjatë luftës së fundit në atë 89. Ky libër kam i përmbajtur të gjitha masakrat që, që, janë kryer në Kosovë. ë uh, do të jetë në tre gjuhë, në gjuhën shqipe, në, në gjuhën angleze dhe në gjuhën serbe. Pas librit ne planifikojmë që për të gjitha masakrat të, ta zhvillojmë edhe një website, i cili do të jetë i çastshëm për lexuesve uh, anë kanë votës, sepse edhe edhe websajti do të jetë i çastshëm në tre Mirë po, të saj përket identifikimit të krimeve të luftës, unë konsideroj që gjandja është e të mërshme, sepse imaginoni do shta nuk të nglën e besushme, mirë po, unë për këtë ju garantoj që ka masakra në Kosovë, për të cilat nuk e gjenë asë një material të vetëm të dokumentimit të një krimi që ka ndohë, një krimit makabër që ka ndohë nuk zhenë media, nuk zhenë artikuj të medjave vendore, të medjave ndërkomtare, nuk zhenë raporte të organizatave vendore, ndërkomtare, të raporteve të, të vendimeve gjithësore, nuk zhenë asë gjanë. Ma edhe sa i përket kështo komemorimit të kalumës, përkujtimit të kalumës në, në përvendet ku ka ndodhë masakrat të e vrenë që nuk ka pas një përkujdesje të mirë fjellët edhe qëfare do duaj të kishte shtetrore në bja të vende. Edhe iniciativa në fakt është dashur të jetë shtetrore, e mirë the, tash në fjalinë e fundit. Mirë po nuk është bër as nuk është bër, nuk është ndërmarr asgjë në këtë drejtin? Jo, nuk është ndërmarr, ndoshta mirë ma përkujtuat se është mirë me me sharu për shikuesit se kjo iniciativë jona nuk është e financuar prej prej, prej institucioneve shtetërore, sepse ne nuk kemi dash me me aplikuar për ndihmë në institucione shtetërore dhe kë, i gjithë ky projekt në gjykimin tim projekt madhështor Êh, është duke u përfundu, është duke u implementu me, me fonde, letë themi, te për modeste, te për modeste, sëpse shtypi do tjetë shumë cilësor, përkëthimi do tjetë shumë cilësor, dhe vë, vëllimi i libri do tjetë beja gej madhë, pra ndaj fondet janë te për modeste, mi për autori i librit kon, e konsideronë si kështu si një dojë misionit të ti, edhe pra ne vazhdoj me punën. Si është e mundur që fjala vjen Akademie Shkencave, anëzjarë uh, një fjallor enciklopedik ku nuk përfshihen masakrat cilat edhe kanë qenë të dokumentuara. Nuk e di, ndoshta ka të bëj me mënyrën se si ne i kryejm punën në Shosnin, i kryejm vetëm sa për uh, me thanë që i kryetëm edhe me i vendos disa tika, disa konfirmime që kjo punë kry, u kryu, u kryu, u kryu, kurse me me cilësi nuk merret as kosh, ë lëre që nuk përmendën shumica e masakrave që janë për, janë kryer në Kosovë gjatë viteve 98-99, mirëpo edhe ato të cilat prezantohen ato prezantohen me gabime të panumërta, edhe konsideroj se nuk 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 i vënë der spari akademisë shkencave dhe të arteve të Kosovës, një prezantim i tillë i masakrave që janë kryer në Kosovë, mirëpo nuk na vënë der as neve si shoqëni. ë uh, jo vetëm akademia ka pas edhe edhe iniciativa tjera le të themi vetanake, mirë po uh, cilësia fatkeqësisht edhe në ato edhe në ato uh, iniciativa mungon, edhe në ato libra, në ato dokumentara apo çka do të shohshin mungon. ë uh, një projekt gjithashtu, edhe prezantimi i masakrave ka qenë gjithmonë i pjesëshëm. ë uh, nuk e kuptoj uh, këtë fenomen pse ndodh. Mirë po, uh, do të me thanë, pa modesti, që projekti Admovele, së projekti i autorit Shkëtë uh, është projekti i parë që kryen në Kosovë pas 23 vitesh, të përfundimit të luftës, i cili kom i përfshi të gjitha masakrat që janë kry në Kosovë gjatë viteve në atë të etë në atë Nuk jam i prirur kjo besoj teori dhe konspirative, mirë po kur flitet për luftën hibride, dyshoj shpesh herë që agendat të caktuar dhe janë infiltruar edhe në përmjet akademisë e shkencëve. Sepse përndyshe, ndyshe, asë unë nuk e kuptoj si është të mundur një akademi e një shteti të dalë pas lufte, të mos i ndryqoj uh, raste të tilla, të mos i ndriçoj masakrat e tilla. Nuk nuk kam ndonjë shpjegim tjetër. Uh, nuk e di çka të them për këtë gjykem, mirë po ndoshta ka të bëj vetëm me mos përgatitjen e tyre, edhe mos gatishmërinë e tyre për me punu. Thjesht uh, shkordhësh po, çep, akademia e shkencave gjithmonë është pasur një vend një, një loj paraj së shëshrore, ku gjitha akademik përmendoj uh, zxedhen për të qenë pjesë e saj, i kanë disa benefite, disa rogat të majme, dhe prej tyre as njëherë nuk është kërku punë. E drejtë, ndërshëta konstatimi im është bukur jashë për mirë po dyshimet janë mjaftë bazuara. është njërzore me pas dyshime gjithmonë. Po, uh, mirë po në rastin e, e, e masakrave, akademija shkenzave, përveç që dashur të, të tërheq nga tregu ë uh, librin e tij, është dashur edhe të kërkoj ndjes e madje të të marr ë uh, ndonjë iniciativë edhe për autorët e, e, projektit. Sepse ai nuk është që i ka bërë dobi shoqërisë, e ka bërë dëm shoqërisë. Edhe mund të të përdoret si referencë nga ata që nuk na, na i duan të mirën, si më thon. Ë uh, e vërtet mirë po gjykoj se jo po flesni për hapa që dojë të të në një shosni më ideale, në Kosovë ne po përbadhemi me, me problemet të tjera edhe ne edhim se si funksionojnë këto gjendja, nuk pres të ndodhë një gjatil, mirë po e udhës dojë të ishte që të ndodhë dhe. Edhe pa një identifikim të shosni civile, konkretisht sëpse identifikimin e masakrave të mënyrës të paracitis dhe të prezentimit të masakrave në atë fjallorin e nësiklopedik të akademisë ka bërë aktivisti shkëtë zëngashi, edhe para identifikimit të shkëtzenit, besoj që akademia do dojtë të kishte filtrat e vetë të brandëshëm. Në të kondër të nështë të shpjegohet që një botimi tjilë skandalaz në gjykimin tim, del në qarkullim për publikun. Sot, a i fjallorin se është në duar të ledzuzve dhe do të themë që jo se cili ledzuz e ka ndështë atë mendimin kritik për ta parë në mënyrë kritike një, një fjallorë që delë dhe ka logën e Akademisë të Shkenca dhe të Artëve të Kosovës, sepse uh, uh, nuk i vëfaj asë të zuzve, sepse Akademia Shkenca do dojtë të ishte kupolla e seriositetit dhe e përgaditjes dhe e hullumtimit shkencorë në Kosovë. Mirë po nuk ndodha shto dhe nuk presë ndodha e shë. Por e, e shëtë të udhës që a i fjallorën së klopedek të pak të në pjesa për masakra do dojtë të delë nga shakullimi. Tha nuk kemi shosri idealim, kur mund bëhemi shosri idealim? Uh, nuk kam shpresë, ndoshta ashtë shumë si person pesimist, mirë po nuk kam shpresë që, jem, që do të bëjmë ndonjë ashtë shri ideale. Të pak jo pa kalu në procesin e tranzicionit që e falem në fillem, jo pa, jo pa i përmisu halë ka tona kryesore, Mendoj ndoj që uh, ndikimi i shoshnis dhe ndikimi institucionës, sësë kjo është një farrejtë e vicjazë, shoshnia institucionët janë të lidra me zvete, dojtë ta ketë uh, si primar sistemi në arsimit. Ne po e shumë që kemi një sistem të katandisur të arsimit, prandaj kjo më jepë me dyshu që jemi ljarë ideale, si që shni. Kush i prim uh, këti zhvillime, se këti rotacioni uh, politika, politika duhet të ofrojë model më të mirë edhe mandej të tërheq zingjirin e ndryshimeve edhe në sektorët të tjenë? Po, politika, më do mështë dëshmërish, politika duhet i prisë, sepse ndryshimet asë njëherë nuk uh, po më ndoj popli uh, ndryshimet i banë me votën e tyre. Nuk ka nuk ka uh, letësemi në dorë ndoj një vendim për me marë për me përmisu gjandjen në një sferë të shoqnisë. Populli voton, pas taj politika do të me përmisu uh, fushat kërësore që uh, uh, të jetës, të organizimit jetësor, të organizimit shoqnor. Për shambull, sistemi arsimit uh, reformohet edhe regulohet shumë letë, mirë po vynjëve mendje ma e madhe e politikës atë por pëse s'ka ndohë dhe risat dhe pëse nuk përndohë dhe akoma, është sepse uh, uh, duen hapa jo populist. Sistemi arsimit, unë mendoj që gjithdo prekje, gjithdo intervenim në sistemi në arsimit, uh, ndikon që një qeveri, apo dy qeveri, apo tri qeveri më shku të shpia, pra ndaj uh, nuk ka ga dëshmëri prej politikës për me, për me përmjësu gjendje në sistemi në arsimit. Ju e kujtoni, ndoshta nuk e ditë ashtë sa vite janë bëmir, po ka pas një vendim skandalaz, që janë hapa dhe gjashtë universitetet tjera publike, thua se ne e knatëshëm me universitetin publik në Prishtin, mirë po i hapa me gjashtë universitetet tjera publike. Do të ishte e udhët që të hapen në universitetet publike cilësore, mirë po jo me qëllime për qëfar janë hapa ato qëllime populiste. Ndërsa do të presim që të vi në ske një entitet politik i cili merë urdhër, merë vendim që të ambyllë universitetin e Prishtinës, akademi në shkencave dhe ti rrithi me lojë? është hapë radikal, okay. kështë që po thoni mirë, po nëse kjo është hapë i vetëm për reformimin e gjendjes në universitet dhe në akademi, atëherë unë besoj që nuk do tishtë ndë një hapë tragik, sepse uh, uh, gjithë shka uh, mendoj që regulohet më mirë nëse njësët prej fillimit. Për moment në gjendja letëthejme, më ta amarim si shambullë gjithmonë Universitetin e Prishtinës, por gjendja e përgjithme në arsim, është shumë e që regullës edhe ndikimet e tanjeshme në sistemin e arsimit nuk besoj që kanë me na ofru ndo një përmisim të gjendjes. Pra ndaj një hapi tjilë, sa do radikal, mendoj ndaj që do t'jep të frytet e veta. Po mirë, në këto zhvillimet e fundit, mas, në rrafshin politik, a kemi treguar që jemi të interesuar që ta ndryshojmë situatën? Për shambull, kemi sjeldë në skenë politike një entitet politik që deri para 5 viteve, ose një gjysmë dekade, as nuk e ka marrë me mandë që mund të vinë në skenë. Po, sepse më lefi akumulumë prej këtë qeverisë qështë 20 vjeqarë, në mendoj që kanë diku që populli e një farforme me u dhe me dënu me, me votë një kasë politike tashmë të vjetrume që ka qeverisë për 20 vjetë, uh, populli e ka vërtetut që uh, është i aftë me i banë ndryshimet politike, mirë po nuk janë të leta dhe ato ndryshime, sepse jo, ne jemi në demokracie dhe jo, jo gjithë shka jo gjithë shka në shosni ndryshon, vetëm me zxedhjën e një, një loj qeverie, apo një loj me, me prumjën e një loj partije në pushtet, një partije të saktum, sepse halka e shosni, janë shumë të mdha, uh, nuk e di a ka vëllnet politik prej qeverisë aktuale për përmjësimin e gjendjes, unë jam shumë i paknaqën me me mënyrën e çeverisë së saj në arsim me shëndetësinë në, në sfera të tjera, mirëpo ne e mirë po vrim që ka edhe një lloj lufte tepër të, të ashpër prej uh, prej faktorit politikë që ka qanë më parë në pushtet, edhe prej para politikës. Ka një farë interesi që të vijoj kështë standard i ult i vlerave? E vërtet, sepse... Prej sëpse, klasës, ish klasës politike? Po, sepse vetëm me një standard ka që të ult, personat jo meritor që kanë, që i kanë këto opozita jo meritore, apo status e jo meritore, e më mirëmbaj njëri tjetërin. Me ngritin e standardit, atëherë standardit i madhë, lyp njërës më të mdhej. Ashtë modeli politikanit ton një model me diokër, si që është modeli një gazetari me ose një pseudo intelektualis o një profesori universitari me diokër? Gjukaj sa i përket politikanit, gjukaj që e kemi një dhe ngritje, sot modele një politikani nuk është medioker, fatkesisht kështu ka qenë, mirë po uh, modele i politikani të sot është uh, letësemi populistë, akoma, akoma populli, shosnia po vunë prej letëtemi detektimit të populizmet në politikë, prandaj ndaj gjukaj që uh, e kemi këtë gjendje ku e kemi. Mirë po ka një ngritje, sepse unë kërë ndoshta jam i rinë në mosh, mirë po kur e shoh se çfarë modele të politikanëve na kanë udhëheq, kanë edhe nëse nuk na në kanë udhëheq, kanë qenë prezant në sferën politike, gjykoj e kemi në ngritje. Mirë po jemi larg aty ku duhet jemi, sepse sot në Evropë dhe në vende më të zhvilluara flitet për tema të cilat na as nuk mund të më i marr më mend, ne merremi këtu me tema as triviale as banale, sa na vjen torp nganjë. Unë jam optimist për nga natyra, besoj që mund të shkojmë edhe më keq e mandit. <laughs> po, <laughs> uh, po shojmë tendenca që të shkojmë edhe më keq. Ëh, uh, gjithsesi unë ju falenderoj për këtë bashkëbisedim. Ëh, uh, shpresoj që të kemi rastin edhe herëve të tjera, qoftë kur të publikohen projektet uh, konkrete që të zhvillojmë intervista e të bëjmë të njohura për opinionin me atë sa kemi fuqi. Si Faleminderit Imer. Kësia ishte ime. Faleminderit për ti. Mi stëndëruar Ka shki shumë për këtë emision, mos harroni të nëndisht në i qdo të martë në ura 20 në radio televizionin një lidhja si dhe në kanalit tona zyrtare të gazetës online për drejtë. Falem për vëmendit.